Bregu, o shumë mirë të mas shumë këtë shtarëve, kona fësia për djathën e ti, Bregu, sërish, Bregu, goditja, Bregu! Far një talentit të pasër si Devi Bregu, autor një një goli për katalog, të uta shion për ertë par kreju në klasifikimit. Ekipi Edi Martinit thujet minimalisht një e zero latëshë në një deshe të dominuar në shdo aspekt. Kur bine si të bine sërish, dy humbje radhazi radha kam bërë që barë dhe zinë të ombasin të rejnë në raport me rivalet. Rëshqasën në vëndën e tretë në kuotën e 24 pikve, dy më pak se të uta. Në Niko Dovano është bëllua një nëndet minutu shi bukur për të parë. Të dy ekipet, bitë gjitha të uta dhurua një futbol ofensiv. Protagonisti të kërësore e këti takimi ishte talenti vlënjat, në të mirë dhe në të keqë. Ju afrua golit në disa momente, reklamoj dhe penalti, por shpërderoj dhe një rast të pa besuashu në minutën e 35, ku i pa shqetsuar në zonë nuk a të dërgoj topin në kuadrat. Ekipi shpotim durës bërë shumë pak për të marrë më shumë nga kjo transfer, vetëm një rast të si pasër me mazrekaj. Në gjithë rast të mirë zikë Më në fund pas disa përpjekjeve, të u të arri të gjej gol në avantajsh në minutën 75, me një veprim fantastik nga anë e devi bregut. Rezultatin bedi pa me të uton që një gjithet në krye, falë dhe barazimet në ndeshën tjetë e direkte të javasën 26. Në lërë bëri që vlasnia dhe partizanin dan një pik pas barazimit pa gola. Ky x nuk na që asë kënd, da që më te për të kusht e i lirdajës që ishën më kërkues në bitë gjitha në pjesë në parë, ku ja fluan golit avantajsh në disa momente. Portieri Zogovic ishte eroj për vlasni, një ndeshën në nivel të lartë, duke mbajtur shkodranët në lojë. Në pjesë në dytë të kjive bërdarit zbritë më shpesh në zonën Alban Hoxhës, por pa mundur të gjejnë gol e shumë dëshëruar. Në fund të askush nuk feston, ky barazim i rinë ngusht të dy ekipeve.